Albina e Rinesa Fejza janë vajzat e para nga ky fshat që vazhdojnë shkollimin e mesëm në qytetin e Mitrovicës. Të gjitha vajzat tjera, llogaritet 20, kanë ndërprerë shkollimin për shkak të kushteve të rënda ekonomike dhe mungesës së transportit. Por fal angazhimit të drejtoreshës së shkollës dhe kujdestarës së klasës, nisi epoka e shkollimit të mesëm për nxënësit që mbarojnë klasën e 9 në fshatin Zabërz. Në atë fshat, asë një vajzë nuk ishte shkuar në shkollën e mesme, edhe këto dy vajzat tona ishin klasën e 9 edhe ishin shumë të interesuara të vazhdojnë në shkollimin e mesëm. Kështu që une me kujdestarën morëm iniciativë edhe i ftuam prindrit me pa, dhe me thonë, prindrit apo kanë dëshirë me i dërgu vajzat në shkollë. Se ka shumë raste që, dhe me thonë, në përfshatra, prindrit janë pengesë. Kështu që kur diskutu me prindrit ishin për me shku në shkollë vajzat, vetëm se pengesa kryesore ishte, dhe me thonë, kushtet materiale, kushtet ekonomike. Me thonë drejtë, unë u gëzova shumë për vajzat, po ma tepër u gëzova që ka njerëz me vullnet të mirë. Edhe ka njerëz që dëshirojnë me undimu, dhe me thonë, rinis tonë, me që për para se është një gjest shumë human, që dy vajzat për një fshati rural, mos me ilan, pa e vazhdu shkollën, po ta vazhdojnë, dhe me thonë, për jetësimin e andrës tyre, për me shku në shkollë të mesme. Vërtet ka qenë knatësi edhe gjithë këtë kam realizu, vetëm me ndihmën së bashku me ndihmën e drejtoreshës edhe me ndihmën e shumë të tjerëve të cilët neve na kam përkra. Sidomos, zotëri Agim Haxha, i cili ka jep një kontribut shumë të madhë për arritjen e këti qëllimi. Tu e pas parasysh që gjithmonë shkollimi femrav është pengesë, tek ne, atëherë edhe dihet që femrat janë gjithmonë më të shtypura, kështu që ambicia dhe zhvillimi, inkurajimi i femrave është vërtet një punë shumë e mirë dhe është një ndjenjë shumë e mirë, ne si mësimdhënës për me arritë këta. Fshati kodrinor malor Zabërz gjendet 20 km nga Mitrovica. Nuk ka transport për Mitrovicë, kurse banorët merren me buqësi dhe pytari. Më të gëzuar që vajzat e tyre vazhduan shkollën e mesme në Mitrovicë ishin prindërit. Ata thonë se edhe vajzat tjera të fshatit duhet të shkollohen. Unë e kam pas një vajzë, është ma e madha, e s'ka mujtë me viju mësimin në Mitrovicë, për shkoqet të odhtimit, që është 20 km për i këtu i Mitrovicë. Nuk kemi farë transporti që i bartë në zonësat, dhe pa tjetër u duhet me lonë në shpi. Falë drejtoreshës, shkullës Avni Shaboni, këtu në Zabërgjë, me gjithë kujdestarin e klasës, Magbule Regjepi, kujdestarja, që kanë marrë një iniciativë për mi shkollu këtë dy vajza në Mitrovicë, dhe i rënë kontakt me Arjeta Fejzen, dhe Agim Haxha, që li ka shprejt dëshirë me ndihmue të vajza, me i shkollue, edhe ja u ka bo ka një bursë 100 euro, që faltia të vjojnë mësimin sët në Mitrovicë, në shkollë. Shumë jam e knoqëne, për vojzën që qenë shkollë, se kom posë e vojzën tjetër, për s'kam posë mundësi për me shkollë, mi vazhdu shkollën, e mes me do me të shpet. Ju falendrej juve, qëllëve dhe ata drejtoreshën e shkollës edhe kujdestarën e sojna. A ka këtu femra që kanë mbetur shpesh shkollë? Po, ka shumë. Hera, për herë të parë këtë dyja kanë vazhdu shkollën e mesme pe këtu, se nuk ka tjera. Dy janë ndër të parat që shkojnë pe këti fshati në shkollë. Në Mitrovicë e kemi larg 20 km, kësha pasja që me vazhdu kja dhe tjerat, gjitha me vazhdu shkollën. Falenderojmë drejtoreshën në shkollës, të cila shumë ka punua me kujdestarën e klasës ty në vajzëm. Kom pas qef që kanë që shku qika e me përherë por në shkollë edhe kom dëshirë të gjitha qikat e katundit me shku më shkollu. Albina vazhdo mësimin në gjimnazin Frank Bardhi, kurse Rinesa në shkollën e mjekësisë në Mitrovicë. Ato thonë se nuk e kanë para sendër që do të vazhdojnë shkollimin e mesëm. Jam e gëzuar shumë që po vazhdojmë shkollën,
e mjekësi, sënë dhe aja shuqja tjetër Albina, në gjimnaz, jam e gëzuar shpre tepër që kam vazhdu shkollimin. Jam shumë e kënaqur dhe i falenderoj të gjitha ata që na ndihmuan, së pari falenderoj drejtorishën e shkollës tonë Saranda Ademi, pastaj edhe kujdestaren Makbule Recepi, po ashtu edhe Arjeta Fejzën dhe Agim Hoxhën, i cili dha një kontribut për neve që ta vazhdojmë shkollimin e nesëm. Vazhdojmë mësu? Po, dhe nuk do t'i zhgënjej as prindërit dhe as drejtoreshën dhe të gjitha ata që kontribuam për ne. Për shkollimin e këtyre dy vajzave, një lloj burse prej 100 eurosh e siguroi Farisi Agim Haxha, i cili tha se e kemi obligim të ndihmojmë shkollimin e vajzave dhe nuk ishte dëshirë që të prononcohej për këtë çështje humanitare. Ky vit shkollor në fshatin Zabrzh mbarojnë shkollën edhe tri vajza tjera që presin ndihmë për të vazhduar shkollimin e mesëm në Mitrovicë.